Parlamenti I Malit të Zi ka miratuar heqen nga qarkullimit fjalorit Fyes që ofendonte shqiptarët. Një fakt I tillë është bërë ditur nga deputeti I Malit të Zi Gensniman Begu. Në intervistë për mediat, ai është shprehur se fal këmbguljes së deputetëve shqiptar është vendosur që ky fjalor të hiqet nga qarkullimi. Në debatin e zhvilluar dhe deri tani ne të premten në Parlamentin e Malit të Zi është aprovuar rezoluta ku ky fjalor cilësohet si I padenjë. Që si fjalor I cili ofendon shqiptarët, bosnjakët, pjesëtarët e komunitetit musliman, por edhe luftëtarët antifashist. Dhe Parlamenti I Malit të Zi ka dy iniciativën e dy deputetëve shqiptarë, Tim dhe Zotri Qeloshaj, që ky fjalor të tërhiqet nga përdorimi derisa të aprovohet përmirësimi I fjalorit. Ndërkohë I pyetur në lidhje me situatën e shqiptarëve në Malin e Zi, ai është shprehur se Shqipëria duhet të luajë një rol më të fortë për forcimin e pozitave të shqiptarëve. Ndigjoni, integrimet evropiane është një instrument ku do të në të mundësohet të arrisim drejtat, por faktori kryesor është që ne të kemi një dijeni të përgjithshme që ka na takon. Presi me të vërtet për krahje më të madhe nga Shqipëria, posaçërisht nga Kosova, sepse jemi komunitet fare I vogël, 30.000 persone jetojnë tani shqiptarë në Malzi, duke përjashtuar diasporën shqiptare që është jashtë dhe me të vërtet na duhet ndihmë në çdo sferë të përpritarisë. Shqiptarët në Malin e Zi ende prej vitesh nuk kanë fituar të drejtet e tyre. Shpesh janë organizuar takime mes dy palëve, Shqipërisë dhe Malit të Zi, por gjithçka ka ngelur në vend numëror.